Shi sa bukur është Kosova, po, po e si Gjermania, Italia, Spanja. Shi gjithë kjo gjithë brim, gruri, gruri, po, knaqësi me po këtë pjesë bukur kështu, ha? Wow, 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 look at this view, look at this view. Shi kjo rruga, perfekti. E punëtor të mbajna bona, ha? Kjo, kjo është knaqësi mi po gjithë të fushat mjellme, të punume. Që këtu me ngadalë, të kemi kujdes se mund të vinë ndonjë. Mhm. E, shko ka të frëk, nena. Plako. Oh, perfect city. Kjo pjesë ndodhet në komunën e Klinës, Plako. Dugagjin City.